përshëndetje të dashur miq, kënaqësi e madhe që po takohemi sërish së bashku, duke shpresuar që të sjellim më të mirën tek ju. Kemi filluar me muzikë nga se muzika dhe filmi janë të lidhura së bashku, por edhe unë po e konsideroj këtë si një festë, startimin e sezonit të ri të Telekinos. Kam kënaqësinë që në studio kam të ftuar mysafir të veçantë. Po fillojmë me profesionistin e muzikës, është ky Bashkim Gagica, i cili na ka nderuar sonte. Përshëndetje Bashkim dhe faleminderit që je sonte me ne. Përshëndetje dhe i lumtur që jam vërtet me ju sonte. Faleminderit shumë. Me cilën këngë do të fillojmë? Atëre... Unë e di që është një këngë e veçantë, është e një personi, kënga favorite e një aktori shumë që e kemi pas për zemër, edhe pse nuk jeton më, megjithatë është shumë i vlefshëm për ne. Po, me që gjithçka është punë e filmit këtu, unë e po edhe mendova dhe studentat edhe sot e kërkojnë këngën e profës. E kjo është një këngë të cilën sërë që më ka takue, do me thonë e ka kërku këtë këngë edhe unë ja këmë këndua. Për fillojmë edhe sot. Natë e qetë, natë e majtë qëtë kënga. Është kënga e profesor Faruk Begollit. Faruk Begollit. Natë e qetë, natë e majtë, hëna pari porro, shpoja thët një këngë madhi, bilbili këndo, shpoja thët një këngë madhi, i ku narrati, shtën bëllon bilbili natën, që kam betë kështi. Po jo thot një këngë mami, i ku narrati, shtën bëllon bilbili natën, që kam betë kështi. Yllit mandezi dritën, me një gjarë të ranë, mos vajto për dashurinën, u ka qdi bjera, që mu përgjesh me gazmërinë, bilbili këndon, të ma merti zemrën time, për gjithë mund jalo, që mu përgjesh me gazmërinë, bilbili këndon, të ma merti zemrën time, për gjimon djallon. Të falenderoj shumë për këtë emocion që sole këtu në studion e Telekinos për shikuesit tanë. Është kënga, edhe njëherë po e përsërisim që është kënga e aktorit Faruk Begolli, edhe shpesh studentat e kërkojnë për juve këndona këngën e profës, apo jo? Gjithmonë edhe sërë që jem taku edhe me profën, bashkim edhe në këngën time. Kështu që kjo edhe jam i lumtu që vërtet sonte e sola këtë këngë, pikërisht ku gjithë ka flitet vetëm për filmin. Falenderoj prej zemrës. E tani është koha që ta thrasim një mysafire speciale, e cila na ka nderuar me prezencën në saj sonte, me që ajo i zgjedhë emisionet. Nuk shkon shumë shpesh, nuk kemi rast që ta shohim në televizion. Është shumë e veçantë, një aktore profesioniste që ka realizuar një sër rolesh fantastike, e që kemi kënaqësinë dhe nderin ta kemi të ftuar sonte në Telekino. Është e madhja Drita Krasniqi. Kjo është për ty e dashur, faleminderit shumë që ke ardhë, na ke nderu me prezencën të ndër. Nuk ka ndë një shpim, është kjesht simbolik me të regu që ne nuk i harojmë ata që kanë lënë gjurëm, që kanë vera, që kjesht i kanë bo bazamentin e kinematografisë kosovare. Ne i përkrohem të rinjë, por edhe ata të cilët kanë kontribu për neve, jemi mirë njohës gjithmonë, duke u përkullur para roleve dhe karierës të ndër. Faleminderit, faleminderit edhe ty. Dhe jo veç kësa i radhe, po edhe herëve tjera, kur kam qenë të ti musafire, sepse ti e meriton. Vlera, vetë vlera e kësa i është, aj që të dhuron, ose që të dorëzon, dhe të falemderoj nga zemra shumë. E bello, e fjero. Si? Kjo rukë, nuk është të tjera. Të gjithë do të kine armë, tam proni madhin. Të krisur ata që në gjesin afishe,
të krisur ata në male. E kush s'është i krisur të jube? S'duhet kursye mjetet për zhdukin e banditve të malit. Me na tregu plët gjëra se na ka marrë mali për ty. Si është dita jote, Drita? Filoj nga nata. Se okay. Dita ime filon nga nata. Sepse për ndryshe nuk flaj shumë. Pak, jo që kam dëshirë, po ashtu ndodha. Njështë të menë që nuk flajnë shumë. Nën Tereza thonë ka flajt 3 orë, diçka shumë pak. Edhe Margaret Thatcher veç 4 orë ka flajt. Po nuk do të thotë nuk hinë atë. Si, do t'ishte mirë. Atje ma fërtyre, po... Sa herë që lëvizi, ajo atje nga fotelja aty flen, ajo fillon, ajo, në të vërtet, ajo është, po unë i thoma që i ka jemë. Për mësysh, adhim për para kanë thonë ata, ma di vjetrit, wow. Djemve që i ka jemë, edhe që mos me marë mësysh. Dhe... Kiki, vjenë edhe këcen... Nuk pin kafe më duket, a? A e pin? Jo, kafe më nxez nuk e pi, po voj ndo një qaj, në diqka ashtu. Edhe ashtu kafën për para kom pi, që thash kafën ma vonë pi, sepse e pi shumë të fort. Pra ndaj zduhet bashkë në mëngjes të pi, pa shëqer edhe shumë edhe vete e pregatis. E me kikin, do të shoqëria ime e parosh me kikin. Natën me hanën, që ndryqon, dhe me rësiren. E do të thotë, kur veç filon të agoj, me kikin luajm pak, lazdrohet ai. Ashtu adin, dhe si me qenusha, të gjitha ta që kanë edin. Po, kanë qenë kohë vështira drit këto dhe, dy vitet e fundit për gjithë ne. Po, pa përjashtim, ka qenë pandemia, e cila po gjatë po, fatkesisht ende. Si e ke ka përballu këto ditë e pandemisë? Unë them, nuk kam pas Covid, dhe kam pas shumë kujdes, por unë për çdo ditë, me që më varna nga vetë vetja, për çdo ditë kam dalur, për mu furnizu, do thëtë, në për markete, edhe jam përbajt regullave, do thëtë, asaj higjienës e duarve, dezinfikimit e këtune gjanove, bile edhe të holat, nëse kom pas kusurse me kartel, asi, diçka më kanë këty, unë edhe ato me asi e kom dezinfiku, bile në market, i kom bly për ta me njëherë, që ka do që është prej kartelën të gjitha. Por nuk do të thëtë që ajo më ka pështu prej kësaj, ku shedit? Se ende, se ende, po se ende, edhe nuk është e kjartë, qka ishte kjo, qka në ishte kjo. Edhe, ashtu që, kende kom taku, për shambull këta tritë, jo nëmsu takuemi për qafemi. O, të putin faqe, asi, edhe unë ata. Po, tash, saher që... Ka ndryshu regullat. Ka ndryshu dhe gjo, mu afru, o, gushtëve. Jo, mos mu afru, të lutë e mriqët. Apo kuptan, do të thotë kam qenë shumë e vendishme që duhet të kujdesë. Po duhet ndalim e bashkëpunimin me Besim Saçi, unë regjisorin e ndjerë për ndryshe gjyshin e Rita Orës. Keni bashkëpunuar, keni pas disa role në filmat e ti. Si ka qenë me bashkëpunu me te, ka qenë njeri shumë i qeti, mirë, profesionist. A mund është me ndoha në një kujtje me neve? Bile, ajo që cije ti të pengojke. A kuptat, të pengojke se shumë i përmbajtën ka qenë, do të dhe në mënyrë shumë qetë, ka të regu se që ka kërkan, e kështu. Bile, besibi, unë u lodha të i pritë, se shumë është fështirë, ti është aktore dhe në gjirime ti pretë, dheri sa të vjenë rani, adin ti lodhesh tërsisht, po. Dhe kur t'vijen rani ti mos ki energji, adin për me gjiru, atëherë bashdu t'i eshi freskët gjithë qësh, me ndrishte, emocionalishte, shpirtnishte, edhe, unë i thash, besim unë përshkoj shpe, se më një që fatë temperament, jo. Shkova shpe, unë, ajde se dheri tash nuk gjiru. Po të, dheri tash e tash një groplanko me ta. Do që jo, falem derit, groplan. Adin do të thot eshti me të mirë me base, aktor do të thot vujnë që me pas groplan. Unë s'kom vujt kur për groplan, e regjisori i din punë të veta. Adin, unë e luj veç rolin. Krejt puna tjetër do të thot, aje sepse jom artist. Artisti është, aktori është instrument. Instrument e ka trupin, instrument e ka shpirtin, zemrën, të gjitha do të thot. Edhe aje huazon, trupin e vetë, rolit, personajit, edhe të gjitha i afalë, kështu, a?
aktori është tragik. Me mosh e mërë role, do të të i takojnë. Për shambullë nëse në një teatr punojnë aktor të ekipi, ansambli, para 5-6 viteve, për shambullë, ka qenë një vepër e madhe, e dramaturgjisë botërore, për shambullë, edhe aty ka pasë rol edhe për ty. Po ama atëherë ti s'ke qenë në teatr. Apo këta? Po kur kjo arti, ai rol veç ka kalu edhe ka hyrë në repertuar, do të qeshu, se teatri e ka do sot, repertuar për çdo vjetë, së mundën më përsërit, mundën bas do 15 viteve. E ashtu do sot ka nik shumë aktorve, ka nik role cilat ndoshta e kishin përmbush totalisht kështu si artist. E ka pas, natyresht. Unë e dua shumë Strindbergun. Me Strindbergun e me këta do të Ingmar Bergmanin. Gjithmonë i kom pas 12-13 vjetë unë e në televizion. A të flasë kur kemi ble televizionin? Po, të regona. Është shumë interesante me ndërgjë për një. Hajde, po të regoj edhe o një herë, se kom di disa herë për televizionin kur kam gjithë. 58-ën, naturisht, me kredi se baba dhe nana kanë punu. Se unë prind, jo të lefdrom, po të them për i qëfarë familje jëmë, kanë qenë të shkollum. Baba jëmë juristi diplomum, nana motër medicinale. Plus, grua shkollume e Prishtinës, do të Prishtinës djetër. Televizionin, prandaj përdu me thonë, Strindbergun, dramat e filmet, se ma shumë kamertala i ka pasë, a u da? Unë kom betë e mahnitun me Ingmar Bergmanin. Ka kanë gjallë të shiren për më bua aktore? Edhe sot e kësaj dite, do thot Ipke Zagrebi, se do thot disa qendra Ipshin, si filmet, tash, po kalibrej, do thot, diqka Strindbergut, ose Strindbergut kom lujton, babajn, Laurën, një tekst, një dramë antologjike. Cilin e ke bo ma përshefi, cilin rol e ke lujt? Urna? Cilin rol e ke bo që t'ka përmbush edhe që e ke bo përshefi edhe që krenosh? Dhe ka gjdo rol, aktori i vërtet, aktori se pari duhet me qenë, dhe të thot, jo njeri që moralizonë. As regjisori, as një artist. Moralizimi është, si të them, një dukuri negative, sidomos të ata njerës që moralizojnë. Moralizimi është shumë i damshëm. Shumë i damshëm është për një shoqëri. E sidomos në profesionin tonë, ti, kur mirë është marë si regjisori, si aktori, si në mos këta, duhet këtu të pastrojnë. Të gjithë, më sëmë kompleksi se është banalizu kjo shprehi, dhe të duhet me pas kokën e pastër. Plus e saj, që të mirësh me këto profesione, duhet... Mos me para gjyku. Da, mos me para. Duhet shumë me investu në jetë, në vete, me. Investime me këta, do të thot me investu, me ledzime, me interesim, do të thot për filma, për drama, gjitha, për pikturë, dhe gjitha artet, edhe plus edhe, për shumë mua dhe arshitektura më ka interesu e gjithë mund. A po këta? Dhe, do të thot roli, Zonjusha, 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 Gjulia, Për shemë u këmë pasë dëshirë, në rini edhe kanë mendu. Heda Gablerin kanë mendu, do të thotë, jo kanë mendu, po ka qenë në repertuar të teatrit. Në një sezon edhe është hjekën nga repertuari, dhe së është here e parë që diçka që është dashë Drita Krasniqi me lujtë që është largu. Për shkak situatës se që ashtu ka qenë, ka pasë do persona kanë qenë, që kanë, tash nuk du me i emnu, po, gjdo teatrë. Gjdo teatr e ka një person të tjil që li bon darmar në teatr edhe bon që ka donë. Sepse, kjo. A po trasin tash? A ke ndaj ofert për shambull për qoftë prej regjisorve, ma tjetër ose studentave? Nuk janë si ti që vlerësojnë, që vlerën e respektojnë. Po mu, për mu është shumë rëndësi, ata që i respektojnë, unë të më respektojnë, gjithë mund këtë parim njëtë kompasë.
si më intereson niveli kësi. A vëdon? Edhe që me hapat shpejt, bëhemi të famshëm, e bëhemi emna, e fitojmë pare, i mbushim gjepa, e bëhemi një farë milionera të vegjel, a? Më, me një më të vogër. Prandaj, asë në për televizionë nuk pranoj, kjo është një, do të të rast i rallë, sepse shumë intereson kush është ai që do të bisedoj me mu, sa ke investu në vete, do të që nga fëmiria, dhe a mund të komunikoj, a? Se komunikimi është shumë e rëndësi. Atëherë, kur s'ki me kënë me komuniku, atëherë rrinë dhe komunikon me vetë vetën, është shoqënia ma e mirë. E që kështë do? Një pytje e fundit, apo shqyqan filma për shambull gjatë kohës që jenë shtëpe, apo lëmë për shtypje, qofti ma shqiptar, ose diqka në televizion, ose prej generatave të reja? Unë ma shumë dëgjoj muzikë. Bluzë dhe jazz. Bluzë, jazz, prej me në jazzit, unë e shpesh hertëm. Qenushi jem, ka ma shumë shije për muzikë, se sa shumë vete. A vë këpëta? Sepse edhe qenushi është si thmiu, si edukon. Gjëtë mon e ka. Një kohë e ka pasë këtë... Elvana Gjata Gjeloza, që ka ishtë ajo? Më pëlqejke ajë ritmi. Edhe unë me nxez, ilëshoj shëtë, e që ajde tash me njëherë u qumë muzikën e kikit, e që e të ndihë të muzikët. Po për të vishu në ndëgjoj, e din që këmë ka lëzu jazz, blues, si të mos ato edhe ato viteve 3.20, 3.20, 4.20. A po këpëton? Ka shpirt, ngroci, fantazia. E kom për cilë Zagrebi e kishë dokumentar, mu më pëlqenë shumë dokumentar. Filma dokumentar, shumë mirë. Dokumentar, shumë pëlqenë. Edhe i kom për cilë aty dokumentar, do të thotë ndash histori, e dinim ata që e kanë shqyqu, që ka aty. Filma po, veç tashmo unë e s'kom durim që me pa filmin dheri në fund. E ndëruar Adri, të falenderoj prej zemrës për kohën që ke gjithë me qenë këto dhe për këto eksperienca ka qështë bukura që i ndave me ne. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit. Qué bonito sol tiene, debajo de esa sostenga, debajo de esa sostenga. Qué bonito sol tiene. Y yo sé que remirá. Pero si tú no nos dejas, pero si tú no nos dejas, ni siquiera parparrea. Malagueña, y de viña remonsa, besar tus labios quisiera y me ir, malagueña sale rosa. Si por pobre me desprecia, yo te concedo razón, yo te concedo razón, a cantío me pobreza. Que belli nadie quisiera come canto de una rosa. Bravo. Edhe për qyrë, Ernaf, faleminderit për të momentet bukra, ta keni kujtim, kohën që keni qenë. Êshtë knatësia, knatësia për të e imja. Gjithështë edhe imja. Zonja Drit, faleminderit. Faleminderit. Gjithmonë po më ndjekin artistat e mdhej, e unë e gjithmonë me të i vogël.
Po, kur them këtë, po e them sepse unë jam njeri i cili gjithçka i është dedikuar nga zonja e madhe në Zmija Pagarusha për këngën e lehtë, edhe gjithmonë po vazhdojmë me të njëjtin ritëm edhe me aktorë të tjerë. Faleminderit, po mirë, shumë mirë. Gesagt, es gibt Schnitzel mit Kartoffelsalat für alle. Wenn er verliert. Ich habe die Kasse gemacht. Hinkel hat noch nicht bezahlt. Lässt fragen, ob er nächsten Monat darf. Darf? Aber warum? Seine Tochter braucht eine Zahnspange. Kostet 1600, sagt der Arzt. E të dashur shikues, tani do të zhvillojmë një bisedë me Skype me aktorin e njohur shqiptar Kasëm Hoxha, i cili vepron në Gjermani, po që është shumë aktiv në projektet kinematografike, ndërkombëtare dhe ato vendore. Shkasi bisedës tonë do të jetë pjesëmarrja në serialin The Croatian Crime, e cila aktualisht është duke u xhiruar në qytetin e bukur të Dubrovnikut, aty ku janë xhiruar edhe projekte të tjera të njohura filmike si Star Wars, pastaj Game of Thrones, Robin Hoodi e shumë e shumë të tjerë. Ne fillimisht do të rikujtojmë karrierën e Kasëmit me disa sekuenca nga rolet e tia më të spikatura për të rikthyer me bisedën me të. Sot, do vinë me kërku dronë të ndë. Ka dhe shëtë të ndë, se të jetë ditë. Shëtë të bukë. Allahu Akbar. Zweifle nicht, Abdullah. Es ist eine Prüfung. Warum prüft er mich? Und wenn das eine Prüfung ist, warum diese Strafe? Përshëndetje Kasëm dhe kënaqësi për këtë bisedë. Pas kaq kohësh, mes që unë mbaj mend që për herë të parë ne jemi takuar në festivalin e filmit në Berlinale, apo jo? Po. Po. Si ke qenë? Si po kalon në Dubrovnikun e bukur? Shumë mirë. Është një zanat që me gjithmonë i ndërthur të dyja punë, argëtim, por edhe kënaqësi që kemi fatin të vizitojmë këto vende kaq të mrekullueshme, që na afrojnë Ballkanin përgjithësi. Po, na tregot lutem për serialin The Croatian Crime, këtë projekt filmik, çfarë roli keni saksisht në të dhe si po shkon ngjirimi aktualisht? Croatian Crime, themi ne, ose Croatian Crime, si që theksova dhe ti Mirjeta, është një serial që transmetohet në kanalin televiziv shtetëror të Gjermanisë ARD. Ne kemi një kontrat 10 vjeçare me ARD-n dhe gjërojmë çdo vit 2 episode nga 90 minuta, të cilat shfaqen dy të njëjtë në vit, tek formati e njëjta e krimit, kështu quhet në gjermanisht. Unë luaj rolin një komisari, të më thëmë ne jemi tre komisarë që mundohemi të zbadhim krimet që ndodhin në Kroaci dhe special në vendet ndryshme si që është për shumë Zada, Spliti, shumë i theksuar, këtë radhimi në Dubrovnik. Këtu në Dubrovnik po gjirojmë episodin e 14 që ka titullin Split nuk harron. Split nuk harron ka si përmbajtje direkt mas luftës që ndodhi në ish Jugoslavinë, serbët kundra Kroacis, dhe kthehet një general në Split, mas kaq vitesh, pasi të themi e ka propozuar shoqja e tij së dashur atij që s'ka qenë asnjëherë në Split, të vinë në Split, sepse Split është një qytet i bukur, ai do ta shohë dhe ky me gazelin, me pak siklet, e pranon dhe harron që këtu ka bërë krime të mëdha dhe pikërisht ai ndeshet me mua, un jam komisar që punoj për
komisariatin e policisë Splitit. Unë të doja pak të ndaloja dhe të bashkëpunimi juaj me Bujar Alimanin, një regjisor shumë i dashur për ne dhe me cilin keni bërë dy projekte filmike, The Delegation dhe The Albanian Virgins, që keni rukëtuar dhe marë mjaft qmime me këto dy projekte. Si ka qenë ajo eksperiencë e bashkëpunimit me Bujarin dhe realizimi i roleve që ai ka kërkuar? Me Bujar Alimanin tashmë jemi miq, shok, koleg. Me Bujarin ka punuar tre projekte, ka filluar me Krom, pastaj kaloi tek Delegacioni dhe i fundit ka qenë Burnesha, plus që edhe planifikojmë dhe projekte të tjera së bashku. Të punosh me Bujarin është një mrekulli dhe një fat, sepse Bujari i kupton shumë mirë aktorët dhe i le hapësira aktorëve që të shpalosen, që të kenë mundësit të japin më të mirë në tyre. Bujar është shumë i hapur për të diskutuar për skenat, për të diskutuar për figurën, për të diskutuar për komplet skenarin. Nuk di, besoj që edhe shumë aktor të tjerë që kanë punuar me Bujarin, mund të më mbështesin mendimin, sepse është diçka që është fat, siç e thash më parë, të punosh me njerëz të tillë. Po, projektet që ju jeni pjesë e tyre a shfaqen për një audiencë të gjërë? Disa janë për shambull The Delegation e pash që është në Amazon Prime, pastaj Bonnie and Bonnie në Netflix. Është me të vërtet kënaqësi që projektet filmike të shihen në një audiencë sa më të gjërë. Si e komentoni këtë? Është një kënaqësi e veçantë, shumë mirë theksove e dashur, por është edhe pohimi një punë të mirë, besoj që ku është një projekt i mirë, ku është një punë e mirë, ku është bërë një punë e mirë, një punë në ekip, jo vetëm individe, dhe mbështetet nga publikumi i gjerë, kjo të kënaqësi veçantë sepse jen veten që jenë në rrugëtimin e duhur. Kjo është ajo që të kënaqësin. To janë të gjitha projekte të ndryshme, janë projekte me karaktere shumë të ndryshëm, për shembull tek Bonion luaj rolin një babaje i cili dal nga dal me mënyrën dhe spotet të tij, po humb familjen dhe kupton me shumë vonesë që duhet i përshtatet gjeneratës së re, ai nuk mund të vazhdojë si shqiptar të drejtoj familjen në mënyrë dhe spote siç është mësuar nga pasardhësit e tij, nga brezat e tij më parë. Ço, a nis këtë video? Ço, ç'ka fol? Ta kush i kam këtë? Da kush i kam thonë? Përgjithsisht, pandemia sa ka ndikuar te ju? Shumë ka ndikuar, jo vetëm tek mua, por tek i gjithë arti, duke filluar këtu, jo vetëm në kinematografi, por edhe në muzikë, edhe në teatr, madje edhe në sport, jo ai shumë doshta, por tek fusha e kulturës kanë ndikuar në mënyrë të tmerrshme. Sidomos në Gjermani, ju ta dini që gjermanët janë shumë strikt me këto gjëra. Megjithatë, nuk është që s'kemi punuar, kemi punuar, kam humbur shumë projekte të mira, mund të kemi humbur gjithsej brenda 2 viteve 6-7 projekte të tjera kinematografike, por edhe seriale. Mirpo, kjo është jeta, kemi të kënaqur që në ratë parë jemi me shëndet dhe punët do vinë përsëri. Urojmë edhe ne ashtu. Për fond, a ke diçka për shtu për film, për ata cilët janë adhurues të filmave tuaj në Kosovë dhe Shqipëri? Do t'i uroja që të gjithë ku janë shqiptarët anë kënd, e qoftu në Kosovë, në Shqipëri, në Malë të Zi, në Maqedoni, kudo ku ndodhen, po edhe jashtë trojeve shqiptare, se ne jemi shumë të emigruar si shqiptarë, që në qoftë se kanë një ëndër të tyre për të bërë aktor, asnjë mos të ngurën, por të fillojnë direkt, të shkojnë ëndër së tyre nga pas, sepse nuk ka asnjë gjë të pamundur, çdo gjë është e mundshme. Sigurisht me shumë punë, me shumë vullnet, me shumë besim, po edhe me shumë fat, nuk diskutohet. Por që të gjitha këto të japin atë kënaqësi që ti gjithmonë ndoshta ke dëshiruar një ta realizosh. Ka thëmë shumë faleminderit për kohën që gjete për këtë bisedë, për shikuesit tanë, shumë suksese tutje. Shumë faleminderit, Mirjeta. Ju uroj dhe ju suksese, punën tuaj. Ju falem. Kënaqësi. Eine hat Lust, das gefällt mir ganz gut. Wie schmeckt das? So muss es sein.
Mysafiri radhës është Kastriot Abdyli, me cilën do të flasim për projektet e tia filmike, më saktësisht për filmin Perhaps i cili ndodhet në postproduksion, si dhe me projektin tjetër filmi Kuaj është si producent një projekt me Shqipërinë, me cilat detaje do të na zbuloj më saktësisht dhe më detaje shtaj vetë. Përshëndetje dhe mirë se ke ardhë. Përshëndetje mirë i gjitha. Filmi Perhaps ndodhet në fazën e postproduksionit. Në tregoj e në cilësinë e regjisorit, kure ke pa materialin total, a ke qenë i knaqën me ato që është arritë? Po, shëve, njëri ju asë njëherë nuk është i knaqën, sepse gjithë mund me ndonë që i ka mujtë një qinë ma mira. Kupton. Mirë po edhe filmi është sikur fëmiju, i cili fillon linë me fazën, me idenë, me skenarin, pasaj fillon faza përgatitore, xhirimet, a kupton, dhe fundi domethënë i not ka pak pleshnia ose kur jepet premiera, a kupton. Kështu që un zakonisht ja la shikusit. Tet shikusi. Ata janë fjalën e fundit. Po mendoj që atë që kam pasur si koncept regjisorial ja kam arrit. Tu i falenderoj ekipit, domethënë profesional. Edhe të i falenderu edhe kastës aktorëve. Dhe është atë ndalëm të ekipi fillimisht, për të bo një projekt mirë filmik, duhet se është punë zingjirore kjo puna e filmit, duhet ta kesh një ekip shumë të mirë. Edhe ti ke emrat një ofton, duke fillu gjithë me radhë, prej e kishe Femi Daud, pastaj edhe aktorë shumë zgjedhur, si arrite me kompletu këtë ekip ka shtë mirë? Po spari, do më thonë, ideja arrite nga skenari, ku skenarist, ose ko skenarist është Simeon Moni Damjevski, nësë bashkë me një skenarist tash të ndjerë Amerikan, Tom Walkers. Dhe pastaj edhe kemi edhe si konsulent ose skrip doktor Dominik de la Porton, ma se kompletum skenarin ashtu si që deshtëm. Atëherë fillum të punojmë me gjithë ekipën e mirë, ku me tash Femi Dautin, i cili është emën botëror, drejtori fotografisë, kam pas... Kja kujtojmë shikuzve, a i ka qenë në projektin filmik që ka përfaqësu Maqedoninë në përshmime të Oscar, faktikisht filmi po, ti po. Ka qenë i nominuar. Në dy kategori. Në dy kategori, do më thonë është veçte një emër i dëshmuar. Arben Braktaris, bashku me Visar Vishkën, do më thonë, dhe Ismail Kasumin janë tre meshku, këtë rolit kryesore të meshkujve. Arbenin po ashtu njihna moti me to, edhe kam pas, kemi biseduar për filmin para prak, mirë po tash në kryu në rrëthonët, dhe mendoj që Arbeni Karl ka dhënë kontributin e vetë pa kurfar hezitimi, dhe Arbeni ka rezatu jo vetëm para kamerës, po ka rezatu dhe në ekip. Edhe profesionalizëm edhe njerëzillëk, se ne e njojme, kemi po disa herë ftuar në emisionin Telekino, kemi për cilë karjerën e ti. Do më thonë, ai ka rezatu edhe në ekip, ka rezatu të aktor tjerë, të ekip. Ka dhonë energjit mirë. Njëtë është edhe Visar Vishka, po ashtu është Emily Njoftur, i cili ka lujtë në filmat të Njoftur. Qka synoni me këtë projekt filmi, ku të shkoni, ma përmendit që edhe marketin e Kanës, apo jo? Pa, tash më se që jam në fazën e postproduksionit që filloj montazhën finale, do më thëmë, fillim dash me 9 prill filloj në Angli me Nikola Gasterin që e kam si montazher. Dhe planifikuam që mase ta finalizojmë montazhën, do më thëmë, ta prezentojmë filmin në trade market, ose tregu, si ta përkëthej Shqip, do më thëmë, në Kanë. Tregu e filmit. Po, tregu e filmit aty, ta prezentojmë. Realisht, zisoni filmit Maqedonisë. A në kuadrë të Maqedonisë apo të Kosovës, se filmi është i financuar nga Maqedonia, apo jo? Po, i Maqedonia ka financu, dhe nëse në zisoni filmit Maqedonisë e Veriut, edhe si bashkëprodhim është edhe Bulgaria. Tash pres lojme edhe nga Molizi, dhe nëse edhe Kosova është e disponume, dhe nëse për fazën e potusin. Dhe duhej. Të shohim tash presim konkursin edhe këtu, sepse jemi fazën e fundit të postproduksionit.
Po më intereson, Kastriot, ndalemi pak edhe në projektin filmi ku je si producent me Pluton Vlasin, një projekt i Shqipërisë, apo na tregon më shumë për detajet e këtij filmi? Po, projekti Pluton Vlasit është këtu vallëzohet me hije, ku si subjekte ka historinë e Nën Terezës, ku një gazetare përmes hulumtimeve spjegon edhe historikun e Nën Terezës nga fëminia deri në moshën kur shkon te kjo. Shumë interesante po duket. Unë jam si koproducent, domethënë pasi që filmi financim kryesor e kam nga Shqipëria, kurse unë koproducent nga pjesa e Maqedonisë së Veriut dhe është edhe koproduksion edhe Gjermania. Domethënë është film për tre shtete, domethënë mbështetun filmi veç është fazën e gjërimeve ku fillim dita parë ka qenë në Maqedoni, pikrisht në shpinë muzeut të Nën Terezës, pastaj ka qenë edhe te pllaka Nën Terezës, aty ka pas shtëpinë Nën Tereza. Në Letnicë ka qenë gjërimet e kryen Kosovën në Letnicë, te kisha Nën Terezës. Kisha që simbolizon aty ku ka filluar misioni Nën Tereza, dhe tash për momentin janë gjërimet në Shqipëri, në Shkodër, pas e të ketë në Durrës dhe në Tiranë. Kastriot, faleminderit shumë, unë të uroj shumë suksese me projekte tua filmike, këtë për respekt, uroj që ta marrësh një çmim Oscar të vërtet. Faleminderit, këtë du të qeshe i vajzës, se vajza i ka qef shublimet e mija dhe ka pi pastrone. Kaq për sot, ju faleminderoj shumë për vëmendjen, gjithashtu gjithë ata cilët janë angazhuar për të realizuar këtë emision, gjithë ju që jeni prapa kamerave, një ekip e shkëlqyer, duke filluar nga kamermanët, realizatorët, të gjithë të tjerët. Falenderoj shumë për Grimin, partnerin shumë vjeçar, Zaci Studio, gjithashtu Nerimani Isahu dhe Atelene Saj për kujdesin për veshën time. Po e përmbyllim, ashtu si e kemi filluar me muzikë, falenderoj edhe Bashkim Gagicën që ishte këtu dhe na dha një atmosferë shumë të ngrohtë për shikuesi tanë. Shihemi të hanën e ashme, deri atëherë shëndetet mira. Besame, besame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Besame, besame mucho, tengo miedo a perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, ver tu ante mí. Piensa que tal vez mañana hoy estaré lejos, lejos de ti. Bésame, bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después. Tenerte muy cerca, mirarme y tus ojos, ver tanto a mí. Piensa que tal vez mañana hoy estaré lejos, lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fueres la noche la última vez. Bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después.